Qeveria e Kosovës miratoi marrëveshjen me BE-n, e cila parashikon zgjatjen e mandatit të Uleksit dhe krijimin e gjykatës së posaçme që do të hetojë dyshimet për krime lufte. Tashmë kjo marrëveshje do të diskutohet nesër në kuvend, ku edhe pritet të hidhet në votim. Ky ligj do të ratifikojë marrëveshjen ndërkombëtare në tërësi, përfshirë këtu për pa u kufizuar në zgjatjen e mandatit të Uleksit në fushat të parapore deri në datën 15 qershor të vitit 2016. Në përjashtim të tas forcës speciale hetuese, cila mandatin dhe pavarësinë të tij garantohet në këtë marrëveshje. Deri më tani grupi parlamentar i PDK-s ka marrë vendim për ta mbështetur këtë gjykatë. Prongritjes së saj është prerur edhe Lidhja Demokratike e Kosovës, ndërsa lëvizja vetëvendosje e kundërshton hapur këtë gjykatë. Vendimi i sotëm i qeverisë u përshëndet nga zyrtarët e Bashkimit Evropian. Përfaqësuesi i BE-s në Prishtinë Samuel Zhbogar i bëri thirrje kuvendit që ta miratojë këtë projekt ligj. Sipas BE, kjo gjykatë do ta kishte bazën në Kosovë, por sesionet e ndjeshme, duke përfshirë dëgjimin e dëshmitarve, do të zhvilloheshin jashtë vendit, me shumë mundësi në Holandë, duke marrë parasysh natyrën e dyshimeve për të siguruar mbrojtjen e dëshmitarve. Së dyti, kjo gjykatë nuk është për Kosovën, ushtrinë çlirimtare të Kosovës apo natyrën e luftës, por ka të bëjë me hetimin e dyshimeve për akte të rënda kriminale të individëve. Sa ka që edhe SBA përmes një letre që zëvendës presidenti Biden i ka dërguar kryeministit Thaçi, ka apeluar miratimin e gjykatës. Bashkimi Evropian ka propozuar themelimin e një gjykate e cila do të merret me ndonjë akt akuz që mund të rezultojë nga hetimet e udhëhequra nga BE. Ne inkurajojmë fuqimisht Kosovën që të bashkëpunojë plotësisht me BE-n për themelimin dhe vënjën në veprim të kësaj gjykate, shprehet Biden në letrën drejtuar Thaçit.